nga ky krahasim in fact është goxha i lartë, duhet thënë ylli, sepse 23 kg për 16 muaj dhe 23 kg që ylli thot për 6 muaj, njerëzit sigurisht që do zgjidhen atë për 6 muaj, pse duhet zgjidhen atë për 16? Do vullnet ndoshta. Jo, nuk do vullnet, duhet ta kuptosh se si funksionon kjo gjë. Ka shumë njerëz që bish fillimisht me këto dieta që shfaqen rëndom kudo, që un kam rezervat e mia për ato dieta që shiten sot. Por ai person që zbaton rregullat e tretjes, për shumë mos përzierë karbohidrat me protein, që është baza, e saj dhe largon këto alkoolet edhe këto ëmbëlsirat po flas, ai ka sigurt rendin peshë. Ja kuptoj, pra është një, le të themi, një lloj sekreti minimal i metabolizmit. Sekreti thjesht fare, por nuk e kupton shumë to nga njeriu.